madhe e skenës, zonja Zyli Hamiloti jeton në Shkodër, në qytetin e saj të lindjes, nga i cili nuk është larguar asnjëherë. Qytetin e teatrit Migjeni, një prej teatrove më të vjetër në vend, këtë djep artistësh të rrallë që thonë se janë të papërsëritshëm. Zyli Hamiloti është një prej tyre. Ajo është një grua që të impresionon me bukurinë e saj, po sa e takon. E pastaj, ndërsa arrije flet me të, shpërfaqet tan bukuria e saj e brendshme me shikimin e ngrohtë të butë, të cilit nuk don ti ikësh. Dashuria që publiku ka për të, vitaliteti dhe mjeshtria e lartë aktoriale ka bërë që angazhimet artistike të mos rreshtin asnjëherë për këtë artiste të rrallë të skenës sonë. Në 70 vjetorin e teatrit Migjeni, pak kohë më parë, ajo festoi së bashku me kolegët e saj, disa prej të cilve i ka njohur qysh atëherë kur filloi të punojë pranë teatrit, që do të bëhej edhe shtëpia e saj për më shumë se 50 vjet. Ju vetë kur keni parë një shfaqje teatri për herë të parë? Unë isha një 10 vjeç, s'kam qenë më shumë. Kur kam shkuar në teatrin e jezuitëve, që i thonë të në Shkodër, të shkolla 11 janar me biçikletë, gjithmonë, që e vogël, edhe kam njëk një shfaqje teatrit, fejese nga tres. U knaqa nga shfaqje si fëmi, pastaj kam zbrit poshtë, por skenet ishin dhomat e aktorve, kisha dëshirë me i prek me dorë aktort, edhe kam shku jam knaqë. Në moshën 14 vjeçare, si nxënëse e gjimnazit Jordan Misja, Zyli Hamiloti përzgjidhet të interpretojë në shfaqjet që organizoheshin në bashkëpunim me ndërmarrjet e qytetit, ku dallohet për talentin e saj. Ata sigurisht u lidhen me shkollën edhe me morën për një rol dramatik. A quajt drama tepër sekret. Aty luajta rolin e një partizane. Dhe për herë të parë në jetën time, mund ka vesh zoja bashkëshortja e Beb Shiroks. Beatrice Gurakuqi në atë kohë Shiroka ma vonë. Kështu që unë aty në atë shfaqje mora një diplomë. Unë e njofë Zylin shumë herët. E njofë fajtë të re me një bicikletë me qoqin, një qifti bukur edhe kisha gjelozi, pëse nuk vjen teatrë. Thësha, kjo në teatrë dhe të bëjemen, sepse për mu ishe shumë e shkathë dhe shumë impresive. Me sa duket, Tinka Kurti nuk ishte e vetmja që e mendon të këtë gjë. Pas një shfaqje të organizuar në aktivitetet artistike të kohës nga Pierina Shiku, kompozitori mirë njohur shkodran dhe regjizor, Zyli Hamiloti, e cila spikati si një talent i ri që këndonte, aktronte dhe prezantonte bukur, emërohet si aktore në estradën e Shkodrës pranë teatrit Migjeni. Sa e vështirë ka qenë si aktore e re, të merje duart trokitjet e publikut të shkodran atko, por nga ana tjetër të fitoje edhe besimin edhe të kolegve. Të shi, unë mundën me të thanë me tanë sinceritetin tem, që kur kam hynë studio të straca dit, mu më janë drillë gjëjtë. Sepse me punu me një regjizor të jashtë zakonëshem, dhe me lusin e stradë Shkodrës që jashtë me emën strada, Paulin Sekuj, njës pasë se ka vdekë. Me pa aty, Tanu Banushin, Hasan Smajen, Paulin Preken e mrekullushem, Zefi Karpas Meje, sa Majri, filmas një viti, mësollën një shoqe që quhesh Jolanda Zefi, Shala ma vonë, kërë martu, që ishte shumë e talentume edhe ju përshtatëshim shumë njëra tjetërës, kombinu me shumë. Ne kemi pas edhe amator që është gjuna me i quajtë amator. Ka kënë për shambull Gzim Kruja. Ma vonë, erdi Besnik Qinari, erdi Drane Gjaj, Katrina Biga. Zyli thëm është një ikonë e teatrit këto. E që nëri ka baje vajtë që ka ardhë në këtë teatr, sa unë them që pluse i ka cjellë këti venit. Ka ardhë në teatr dhe ka ardhë e pa kontraktume, e pa gjelozume, e pa dëshirë me marë matë mirën, qa do që të jepë që në e delë të vetë mirë.
ishte e Zoja Edel Temir. Zhilio Miloti erdhi në teatr si kantare. Dhe aty u pa që nuk është vetëm kantare, por është si tush, është një promothej që lëshon britma dhe pa cilin një teatr është e vedin musht natyra, Zoti. I ka falë edhe bukurin, edhe talentin. Dhe të dyja këto shkojnë bashkë si ne kuanon në teatrin më gjeni. Shfaqjet në teatr ishin të përjafshme dhe Zyliha Miloti, me pamjen e saj, lojën e sinqert dhe intuitën artistike të lindur, bëhet shpet një figure dashur për publikun shkodran. Mi u thanë drejten, në provat e para, po të është interpretosh me Tanën, me Pavlinin, me gjithë të aktorët mrekullueshëm, mu dhe Marte Gozi, unë qesha, regjizori e dita atë punë. Ani s'ko gjo, thote, qesh. E, unë sova pas taj me ta. Në vitet 70-80, trupa e Estradës të Shkodrës ishte nga më të pëlqyerat në të gjithë vendin. Premierat që vijeshin në skenën e teatrit Migjeni shëtisnin më pas në qytetet e tjera, por edhe në zonat të larkëta, deri në Malsi. Se na kena shku në turnejna, shumë dhe në Konispol, prej Vermoshit. Kena dhonë që faqë shumë në për fshatra, në për Malsit tona, jemi lodhë shumë, kemi heqë shumë keqë, sepse mas 90-et, manaj, artistat ullëtojshin me aviona, kurse ne kemi heqë keqë. Më e mushkave e më e kualve. Me vini po mjeni dhine, nga trova e shkena dhine. Keni shkua si, keni shkue, ta shjo erve në drita duhe, shpia duhe do me i pastruhe. Mirë së rini! Mirë së rini! Qkemi? Hiq! Ato që mbajnë mende dhe sot nga disa breza për radhë, janë shfaqet e varieteve të humorit përgjatë koncertit të vitit të ri, një shfaqe maraton që shoqëron të ndërimin e viteve në ekranin e vetëm të vendit. Bezi! A nuk po vjen tja? Ne filmojshim, sigurisht, gjanat më të bukra dë vitit, po jo vetëm ne, edhe trupa tjera, e Dosit, e Fierit, e Tiranse. Them kanë qenë ditë bukra edhe ato në të vitit ri, të pavdekshëm, e sidomos të ishim prej Estradës Shkodrës që i presim momentin kur po del një jo. Duke qenë se kam qenë regjizori i festivalit dhe sidomos i koncerteve të vitit ri, kam pas rastin që në studiot i kem gjithë trupat e rrëthëve. Natyrisht dhe regjizori i televizorit kishte një lloj preferencet, sepse e dinte se kush sjell materialet të bukra. Po ajo që binte në sytë ansambli Shkodrës e një trupe model, ishte sepse humori ishte fin, ishte shumë i përzjedhur dhe interpretuar në formë shkëlqyrë. E kam njoft heret Zyliha Milotin në një trup, kur ishte trup, në një varjetë me aktorë të mrekullueshëm. Dhe më imën interpretimet me Tanë Banushin, për shembull, fotografin. Ha? Material brillant, model. Dhe interpretuar në formë shkëlqyer me Tanë Banushin. Me dy vetulla. Me dy sy që me t'njallë dekun. Dhe hunën këtë s'ma dhe krejtësirë jo. Ja në me hunën që mdojtë hunën, me që mdojtë hunën. Ja ma laj dashtër, ja këtë personin midish duhet jetë gruja e ujë. Këta dy pleshtë, dhe me thamë të dy personat anash duhet jetë mija dhe marën puna, bërë dhe... Po unë ku jam unë? Ti? Ku jam marë unë? Ti? Po kur nuk e kinë ti se ku je, unë të të qenë se ku je. Po pëse marë shokit, unë ti të qenë me pretendime shumë, gru të gjeta, mi të gjeta të shimon të përshatë. Mere marë dhe animin, me
Mere, mere të djali mirë, edhe hajde një herë tjetër, do t'ju bëjmë një fotografi shumë bukur, edhe mirë se t'na vini, mirë arshi. Mare, në rrasë se më shifni, e në rrasë se ju vi, ma zi ma bafi. Interesant janë në shumë. Po, Gjuli ka lujtë me Metano Banushin, Mansaroli është i pari i vendit, i erdheut. Metano Banushin zhvët harur kur. Me gjitha te, Gjuli ka kënë trimnesh, ka dalë balë, edhe ka lujtë. Dhe ishte do mëzdoshme që këta njerëzit, po të mësë ishte Gjuli, në nështë edhe nuk vishin. Ja, o të them të kesh partner Metano Banushin, duhet. E pas gudim pak, e kishte gudim, ka qate me te, nuk e lente me, as me fitu aj, as me fitu kja, bashk, kesh me Paulin Prekër. Te evidentohesh në një qytet humorit, si një humorist, ose humoriste interpretuse, a gjama. Sepse aty që te ke personi në rrugë e deri në familje më randë, vetëm riprodhohet humor. Dhe nuk është kollaj në Shkodër të Duart Trokitet. Sepse i boron çdo njeriut humori nga shpirti. Të meritosh Duart Trokitjet dhe që sa dalish në skenë të Duart Trokitesh, e Zylia Miloti. Pse? Që t'kesh vlera në skenë, du t'kesh vokal. Du t'kesh një sy shumë të bukur. Du t'kesh një finesë të brëndshme të një femre të zhuar që ti t'hel batuten. Që lloj t'ket edhe një lloj intonacionit të përbashkët kur dialogon me tjetrin. Të një lloj shkaftësijet. Dhe një lloj plastike të mrekullueshme dhe të ndryshosh nga materialin material, gjatë kohës që bëhet një këngë, ke hedhë një bluzë dhe ke marrë komplet koncept tjetër. Nga një infirmierë e kthyer në një shitse, nga një shitse në një grua, do aty nga një zë shtëpie të edukuar, nga një grua fazane në rrugë ndaj këtij. Të gjitha këta i ka bënë në formën më të shkëlqyer Zylia Miloti. Por me qenë një aktore e varietes, famon. Duhet me qenë e kompletume. Duhet dish me kënu, të kesh vesh, duhet dish me fol bukur, me drejtu bukur, ma ndaj me interpretu edhe në përskeqe. Sepse ne kemi ven edhe komedi muzikore. Pra ne të mund duhet pa tjetër me dit me kënu aktori. Shumë faleminderi që më lirut veni, a ty a ferde, ty kam lënjeni. Oh, kush jeti more humor. Oh, gjëshim të shu dhe mor. Vajzat të shkëlqyera si trup aktoriale, djemë të mrekullueshëm si aktor, gjeneroshin energji, kishin shumë pema krijuese, të cilët shkruanin. Paulin Selimi, për shkëm. Materiale mjaftë, po është edhe Fadil Kraja, Kolec Pepa, Bik Pepa, janë Shkodra ka pas shumë. Dhe kur u shesh me materiale të njerëzve të mençur, si që ka pas për shembull Teatri Varietes Fierit, pas për shembull Plumkullën. Prandaj edhe këta trupa që u shehen me lanë të parë mirë, të shneqëm, edhe këta trupa shkëlqen. Po kur shkëlqen mërënda kësaj trupe si Ziliaja, të regon se kja rritë baje. Në e vidin krenar, si në shumë pjesë mija, rolet kryesore i ka lujtur Zylia Miloti. Jo vetëm në komedi, po edhe në drama, edhe në komedi muzikore. Zyli di me të nu, Zyli ka dit me ty në cëkenë, më të mendoni që jo. Zyli me shumë gjana. Ata janë më nejë aty e ka favoritu. Estrada, shumë, estrada është ma e lirë të teatrit. Është ma e lirë. Ma e lirë dhe ma mundësi me ba, me shpërthy ma shumë, sa mund. Nusha jam gabim,
Thot dikush, teatri je detyrume me bën atë që ka skenari. A je zoja me bën atë që ka teksti e bën. Mund të punosh sa të dush, e ta bësh më mirë. Mund të mos punosh, e të aprishësh atë pjesë, me gjithë atë. Nuk më imam se ka nolë këtu të ne, por atë ta bësh vetë, këta kryosh vetë është gjama dhe. Edhe Dyli është një tip i tillë. Po shpirtin e njohet zbeqo. Më gjëgje, më gjëgje. Shpirtin e njohet zbeqo. Më gjëgje, më gjëgje, më gjëgje, më gjëgje, që s'kam dhe halo. Kur nuk binte në një rol, kja ishte kryesorja, kishte dhe role që ajo i bante dhe me këtë kur nuk ishin të kategoritës parë, po dhe dasht e pa dasht, shkoshe të Zylit. Nuk mund të i që Zylit. E mos pëjtë mos pagun, po kjo është tazirë e farën. Po pëse më i nane për i zhjaku? Jo, më i mama jo, jo, më i mama, të nuk është më i mama. Midis shumë pjesëve humoristike e në vite, ende mahet men sot Kunati i Shoku Xhemal, e shkruar nga Paulin Selimi, ku Zyli Haja luan rolin e nënës Solonit, interpretuar aq mjeshtrisht nga Zev Deda. Mirela u martu me Xhemalin e kalon për bukuri. Kam hallin e Lonit se këm me të beqar. Jam mirë. Urdo, mama. Më ne pa që njënës. Pa boj, mama. Mund kemi ba 3-4 ditë me gjiruat material studio, pasi edhe Zefi edhe Zyli kërkoshin përse i dubla. Të përdojnë, unë thoshe për ka që mirë janë të asë një sala që eshte kameraman, ne në pultë, në këte ishte mbjell teknika për mi kokë në pultin tim, që eshte, ja thote, s'ka ardhë të komendojmë ne. Ishte partner të mirë, kishte partner, vetë ishte mirë, publiku e pritë të mirë, gjama dhe. Zyli, për shtu ke do? E du shumë. Po ku je më rgënjështar? Edhe ti mashtrus? E di si ma kelin shtëpina po jo? Gjithë talash, më shmen një era të të kalush. Shëku kopi, më njësi me një dërkyrë. Kopi, bre kopi, urdroj unë këtu. Hajde shpet. Po shiko si është puna që... Shpit, them. Ma di në atina po jo? Jo. Të ka folur kopi në njëherë? Kur? Ashtu? A që me mirë. Pas meje. Ajo, para meje. Hades. Shiko si se unë... Eshte me të vërtet kënaqësi e veçantë kur je bashkohës me artistë të mëdhenj dhe me artin e tyre. Sigurisht, pa dyshim, një nga këto mbetet për mua zonje madhe artit të humorit. Artistja e shquar, do të thoja, zonja Zylia Miloti. Ajo, jo vetëm që është një zonje në jetë, po është një zonje dhe në skenë. Ajo me potencialin e saj krijus, ka formuar personalitetin e saj artistik të shquar dhe në ka prur personazhe dhe karaktere pa fund me punën e saj, me dashuri, me pasion, me përkushtim, me një kujdes të jashtëzakonshëm, me një loj të realiste, me një loj të sakt, me një humor elegant, me një ngjyrim të personazheve, të individualiteteve, me një përshtatje të thoshe organike për të pasur Zili. Ku je lukja që shmomi? Si e bëri se i nike? Si do zotë? Me forë. Forë prapë që qërë ma mirë se një. Po, më rëfosh. Pjesa e shkruar nga Paulin Preka në në interpretimin e vetë ati dhe Zyliha Milotit, vendos personajet e famshëm të dramës Toka Jon në konteksin e kohës. Tuqi dhe Lokja hynë në grevurie. Të që mahu i për sot jetë dhe ma bërë, a si... Jetë hajnë drejt që kryet, se ma në bërë ma të kohë, mi ke pa një asyët kur delë që të kisha. Që ka, më ka nga të mund, shumë role më kanë nga të sajat, dhe të funit. Kanë patë me këtë aktorin që është më i më shumë. Unë nuk kam arrit me nëjë, me kanë kohë. Po atë loken, atë të arroj kur. E të i thoshe shumë herë vetës. Moj, a ke lujt ti bukur? A Vittoria, Antoneta, apo unë? A kjo? A jo, për mu. Ato ishin ma autokton. Ma të mirë.
të më rekullu që më ishin. Sepse ata bani një të kejnë bukur, një të kejnë shumë të bukur, një më vend shumë të bukur, e na mushën menën që janë të qmaku me loken. Shumë bukur. Kjo është fat për ne, se përveç artista dhe dishin edhe me shkru. E, nuk në kanë mungu materialet. Sot mungojnë shkrimtarët e humorit, sot s'kemi. Janë të rallë, përveç se profesor Fadil Kraja që ka shkru komedit, edhe në një material, po unë du të veqoj komedin surpriza profesor Fadilit. Është një komedi shumë e bukur. Mos shkoj në menja të thash, Pili Herdhja. A pesi më thash, salve, hyk moj pëty gojnë atje. Pashti në shpionë atë, kam dy hamshora unë shpi. Edhe mu pëm një hamshor. Se edhe për ty, thosha? I të shtem e vi. Pa dhe ti ka heri i boshkull. Vili frimzën edhe për të shkruar. Për shamu, një nërkomedit e fonit, surpriza, unë kam pas për parasin shpikrish atë për ta bërë të komedi. Zilja Miloti, pra të surpriza, shkelqeu edhe. Me gjithë se surprize, ne kanë vënë edhe teatrë të tjerë, e ka vënë Elbasa, e ka vënë Gjirokastra, prapë se prapë për mu, si ka luit Zilja Miloti, nuk mund të krasot. U ti deksht e mësë njënë shisha! Unë për për t'yja me vitë për zotet. Me ty? Unë për zotet, me mu, e? Unë për zotet, pa. U, kam shori keq! Së mërë ti mori zot i mën të kërës. Unë kam 40 vjetë me Zylin që punojmë në Teatr Bashkë. Ta është i këna dalë në pension, aja dhe unë, po 37 vjetë janë vite profesioniste. Në vazhdojmë, këna vazhdojmë edhe për para, është Zyli është prodhim Madein Shkodër, është fantan, nuk është thjesht një aktore, praja është prodhim i rallë. Zyli është mjeshtër në komunikim, Zyli në batutin, të fut pak spakut në batut. Unë ka mund disa shfasim, Zyli, është, si me thonë, në knasi e madhë me lujtë për kresaj. Edhe e ka pas shansë të madhë, që ka lujtë me aktor të mdhaj, po dhe na kena pas shansë, që kena pas partnere për shumë bitën rralë, dhe është 74 vjeqe. Nuk ko aktore në Shqipëminë që 74 vjeqe e të në populli sa të duhet, Zyli Armitjot. Unë me ditë se bohen muret kavanyrë, zinë si qulli, unë zhuzë bajnashimo shpitane. Zyli kishtë edhe një karakter tjetër, sepse ajo nuk ne më lefëso të publikun, edhe nëra që i kanë arë të rrështë. Ajo ishte prapë ajo që kishtë kënë, që kanë shpërthu i cala për të. Prapë, unë edhe atyre do t'i dhëroj atë që kanë ba, shumë një. Kanë pas thani herë, kur kam kënë e rej, kam baj komedi, nuk e di se qa. A, qa ki kënë mirë, Zyl Milot, se ashtë mas artistike, ashtë i e Zyl Milot në komedi. Dhe më thanë të thonë që ti i e Zyl Milot, i e kryvepër, si më thanë. Ki kënë shumë mirë, si më thanë, Zyl Milot. Atu jam nalë për herë të parë, edhe i kam thanë gazetarit, nuk e di kush ka kënë. Për me kënë Zyl Milot, duhet me le edhe i herë. Dhe vërtet, vetëm me i ngja pak, duhet me le edhe i herë, sepse Zyl Milot le nuk bëhesh. Ashtë një kona e teatrit Shkodrës. Në, flas jo vetëm në teatr, në teatr. Vili ka lujtë edhe në teatr, edhe ka dhanë rolet bukra dhe ka marrë qmim. Linë njeri u si duket të dy planet me interpretu. Po ju thash, unë e kam fjedu karjerin me një rol dramatik, edhe aty e kam shpirtin, pra.
me Serafinin, me Violetën Sekuj, që është e përshëndesim regjizore ka kënë teatr. Kemi vënë kështu pjesë. Me Edmond Mhidhin, 2006, ai shkroi një tragjikomedi, mund quhet, për dramat e nanave shqiptare. Mundem me thanë se spektatorët që e kanë njëkë, më kanë thanë shumë, në ke ba me qa, po në ke ba dhe me qesh. Ah, më vjen keq për një djalë zanë, se deka ka pak florinit. Kjo politikë në i treti fëmijët rrugëve të botë zanë. E s'kanë të armë në vendin e vetë, edhe për vendin e vetë. Ajo që për 40 vjet njihej si aktorja e humorit, fitoi çmimin si aktorja më e mirë e Festivalit të Teatrove, duke luajtur një rol dramatik. Kritiku Josif Papagjoni, që ishte dhe antar i Juris, shtron pyetjen: "Po ç'është ai sekret? Ai kod shenjash aktoriale? Ajo mënyrë elementesh artistik që shndron Zyliha Milotin nga aktore të dikurshme të humorit në një aktore me një akses të merituar artistik?" Papagjoni shkruan se mbi të gjitha është aftësia e saj për t'i dhënë kaun e sakt karakterit të interpretimit. Kjo lidhet me mprehtësinë e artistit për të kuptuar drejt rolin e vet. Unë e kam pas partnere disa herë. E kam pas partnere dhe në dramë e kam fjallin. Dhe unë nuk mendoj se ka sytë mushën deri në dhim një aktore ma madhe e Hollywoodit a kuj dushti. Në mrej me këtë dush. Syni i Zylit në dramë, të falë ty, një soj njenjit që ti thu si e bana rolinën. Dhe kur ti shtërën këtë pytje, kuptën se e ke marë prej synit të saj. Zyliaja përveç interpretimit të mrekullushëm, aktorial ishte edhe një gruzoj. Ke qef më ullë me pi një kafe me te. E zgjut, fines, din me të pyt, din të përgjigjet. Dhe tha një rëzaton një kultur të lindun. A ka pas edhe qoqin gjezbandist, ka punu në estradën e Shkodrës, ka punu edhe në këta lokalet, Fuatin, që unë e kam pas mik. Dhe më thanë, është një familje që ka gjeneru artë dhe kulturë. Unë kam pas Fatin e madhë me njoft një ideal shumë të mirë. Një muzikant, piktar me zanat, Fuat Miloti, quhesh. Po të mos ishte Fuat i bashkëshorti im, unë sot nuk do të ishe artiste. Se mundet me pas nëllë një fanatik, gjusësi, gjelëz, edhe kështë që unë zdo të kishe kënë artiste. Po fati jem me një ofta djallë, a i ka qenë baterist në estradën e Shkodrës. Ajo më nimoj shumë pas taj mund që kur hynë në estradë, se shkojshim edhe bashkë për turnejna. Pas humbjes së bashkëshortit, Zyliaja nuk ndihet vetëm. Ajo jeton pran familjes së madhe Miloti, viziton shpesh vajzën e saj në Gjermani. Pastaj, mezi çpret të kthehet në Shkodrën e saj, ku ditët i duken aq të bukura. Kam edhe një shoqëni të mrekullueshme, që nuk më lën kurrë më mërzit. Por fati jem me qenë edhe në këtë profesion, që sigurisht unë aktivizohem gjithnjë, deri sa mos kem fryma. Zyliha Miloti vazhdon të luaj në teatr, ka marrë pjesë në disa filma artistik. Ajo veçon bashkëpunimin me regjizorin e mirënjohur Altin Basha. Unë e njëja për para, por nuk kisha një kontakt personal. Stefan Çapaliku kishte një dëshirë që Zyli ishte e përfshirë, por ekzistonin këto probleme teknika, mund vinte të Tiranë, bashkëpunonte me ne, të rinte 2 muaj këtu etj etj. Të gjitha këto ran poshtë në takimin e parë, Zyli ishte jashtëzakonisht e hapur, shumë pozitive.
shumë mbështetëse për projektin dhe ka sakrifikuar jashtëzakonisht për me qenë ato kohë që ne punuam në Tiranë. Por nuk ishte problemi që ajo e plotësoi projektin me personalitetin e saj, me identitetin e saj, me të folurën, por e pasuroi projektin edhe nga pikpamja njerëzore. Zyli ishte një lloj motori pozitiv në të gjithë kohën e provave. Është më saktë një aktore krejtësisht e përkushtuar ndaj punës, e gatshme për çdo vërejtje, për të provuar gjithçka që është e mundur. Ka një natyrshmëri, padyshim skena, mund të them që është I ri Zylit skena dhe jo Zyli skena, sepse ajo padyshim ka lindur për lujt teatrin. Dhe nga kjo pastaj padyshim u bë arsyeja shumë e fortë për të vazhduar dhe projektin tjetër, që ishte në Shkodër. Në fakt ishte në vendin e saj të lindjes, por kishte disa elementë tjerë shumë veçantë, ishte fishta, gomari I babatasit, ishte një projekt shumë interesant, por personazhi I Zylit ishte krejtësisht I ndryshëm nga ai që kishte bërë tek Made in Albania, ishte po e quajmë Korri, personazhi që lidhte veprën, ishte personazhi që e hapte shfaqen. Në Shkodër padyshim ajo më trajtoi si më qenë një njerëz I familjes saj. Përveç punës që kishim, ajo ishte një njerëz që kujdeset për çdo detaj të nevojave të mia të përditshme. Zyli ishte ajo që mbinte mëngjesin, Zyli kujdeset deri edhe për fëmijët e mi. Kur ikja për Tiranë, thoshte mu merri këto se I kam gatuar për kalamajt e tu. Shekerparet e Zylit në shtëpinë time janë janë ushqimi preferuar dhe ajo e di këtë punë. Padyshim prova nuk flasin për vonesa, për korrektësi, për qetësi, për nuk flasin për këtë pjesë, po ky element është një gjë që e bën atë një grup të pazëvendësueshëm në fakt, do thonë, përveç elementit saj profesional që është spontanitetin, komunikimin me spektatorin, mënyrën se si e thot batutën, lojën e pauzave, marrëdhëniet me partnerët, domethënë janë elementë cilët janë padiskutueshëm ka ajo. Zyli është personi që din me të gjinë në afer, kur ti ke ma shumë nevoj dhe pa e thanë, ajo e din. Nuk di si e mërvesh, dhe me thanë ka diqa një natyrshme, nuk e di. Ka diqa nëryshej për I botet. Unë e shofë për dita, ja mundet me e pas një rudhë ma shumë. Po e ka të bukur, ka gjithë qatë bukur, sepse ka shpirtin ashtë aty mrem. E bukra e Zylit nuk ajo është, e bukra e Zylit ashtë mrem. Dhe pra ne e banë dashtën për gjithë kanë, për Shkodranët e kanë shumë të vetën, sepse është autentike Shkodranë e dokë. Sepse Zyli e kënë skejnë, Zyli banë 2-3 shfaqe në vitë. Dhe është gjithmonë më e mira dhe mësën tekstin e para. Shumë çmime e tituj kanë shoqëruar karrierën e gjatë artistike të zonjës Zyli Hamiloti. Është vlerësuar si artiste emerituar, gruaja e vitit 2000-2001 nga Instituti I Biografive në Cambridge të Anglisë, duke u zgjedhur mes 2000 personaliteteve botërore. Ka marrë çmime në Ditët e Humorit, pastaj çmimin në Infrashëri Art, si dhe Mjeshtre e Madhe, dekoruar nga Presidenti I Republikës. Ishe pasqyre artit, pasqyre më rëpëllushme. Edhe në qofë se do thush, aktoria ma mirë e dramës shqiptare është e teatri Migjeni që quhet Tinka Kuti, aktoria ma mirë e humorit si interpretuese në Shqipëri e Zyli Hamiloti në skenën e teatrit Migjeni në Shkodër. E unë do të quaj fat të madh që arti I humorit ka një zonjë kaq të madhe të talentuar si qes Zyli Hamiloti. Ajo është një shkëlqim I skenës shqiptare.